S'po mundem, ma jam lodhë për besë, jam lodhë për shpia të kuja. Kërkesa jeme është që me pas një kolon, një një shpi, një sobë, ta kisha pas, me di që është e jemja, mos shkoj herë te dikun, herë te dikun. Përshëndetje dashur shikues të Zarfi Mërgimtarit, jemi në qytetin e Prizrenit, kemi ardhur me e vizitu një grua. Po shkojmë po hapim derën, po shohim qysh ka gjendjen, po ndihmojmë edhe po shpresojmë që hallet që i ka kemi me zgjidh edhe me i dalë në ndihmë sa herë që ka nevojë. Hajde. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Qysh je? Mirë. A je mirë? Mirë. Qa po ban? Qene. Qysh po kalon? Po, që qështu. Kemi dalë me të vizitu pak. Faleminderit. Qysh e ke emrin? Hajrije Bytyqi. Hajrije Bytyqi. Po. Sa vjeç je, Hajrije? Unë jam për 61. 61. Me kan jeton, Hajrije? Unë jetoj qëtu nejt me motrën, motra po mon faleminderit, e kjo Aha. e vështirë shumë edhe kjo me qira për ne. Okej. Se kam unë një vlla edhe ai po shpinë e ujit vllait edhe ai aty s'po muj me net, po do të me ardhë 10 euro, diçka me ba të gratë. Me punu me nxjerr një kashore bukë. Se edhe ai shtëpi të vetes, ka edhe ai në punë jo, edhe ai vetën është, i lodhën është. As të s'ki shpi tanden, a? Jo, shtëpi tem Jo, nuk kam. burra ke pas. Qysh? Burr. E, kum nejt 20 vjet, para 15 vite jam nda, Jam nda, vetën, qysh të to barabat, era ne, ne, qysh po mund, tash ma dhe mosha, tash po mundem edhe me Po, punu. kjo motra këtu është me familje të vet, a? Po, me Me familje burrë, me të vet, fëmijë. Po, me fëmijë, me tet, edhe kjo kushtet, edhe kjo me qera, edhe kjo ka vish me i me këqyrë qysh është katastrofa, është. Aha. Po tani me azon derën edhe kësaj, te vllavi aty, me me do me këqyrë, me ndjerë një dinar, një kashore po, Vllau ku është ai? Malishevë. Malishevë. Po. Edhe ai shpi të pa shtëpia shumë është e dëmtuar, është e keqe, ka hirë, edhe ai vetëm pa punë. Po do të edhe atëherë bashkë me ta mi nda. Mos me lon keq edhe ata. Po. Se në të ke konë të kisha nejt bashkë me vllajin me pas një shtëpi, një kolon me kry, bashkë me ta e këqyri, edhe ai do ka nevojë me këqyr, se edhe ai nuk është i vetëdijshëm për vete. Po, edhe e kisha këqyr, po s'po ka, po kon. Na i ndihmë për shtetit apo merr diçka? Jo, kur gjë, po më shku ma herë të lajmërojsha, të ishin jo së takon, jo s'ki vjetë, jo ne ju kështu. Në komunë, e ka në komunë. Në komunë edhe në komunë, më ka një herë, jo s'mujna me bo kur gjë për banesa, jo ti për social duhesh me nxesha i konë në spital, e qa i konë në spital, shumë kanë, letra sene, po duhet shumë sene. Ato, Fëmijë nuk i? jo, mi s'kam Jo, pas. s'ke pas po. Po, jo, po, s'kam Në, e çfarë halli ki? Cila kërkesa jote zoj? Kërkesa jeme është që me pas një kolon, një një shtëpi, një sobë, ta kisha pas, me di që është e jemja, mos shkoj herë te dikun, herë te dikun, shumë herë edhe shoh që të ntirin me bujt, me që mos me bë kare këta. E, vish një kolon një shtëpi me pas, edhe më qështu ka pak me pas gjana ushqimore, se mos me hjek. Ky burri motrës apo punon diçka? Po, punon, po edhe këta s'po mund me ja dal, me një rrugë, me një rrugë, s'po mund me ja dal edhe këta që ashtu me. Po. Veç atë Me vesh- hangër me pi qysh pja ban? Me hangër me pi vlla qysh pa ma, jam shku jam lajmëru te këtu që te kuzhina Halil Kastrati, Ja. që tanë s'ka vend me të regjistruar, jam Okej. aftësu numri. Tani që këtë valla qysh pa moj, shoqet po më thirrin, me unë isha keset që më kanë ardhur shoqet sene të isha, që të po jam të flet. Po rri valla shumë keq, po. Po. Shumë e bërë, kërkesa jam është që aja ma shumë ti me pas një kolë me kry me di që është e jam, mos rrinë për dyrë të huja, në për shpi të huja, në për gjithçka. O Zoti të ndihmoft. Inshallah, faleminderit shumë. Ku ke jetu më herët? Para 15 vjetë. Që të jam ka majt. E shko te vllavi, shko këto, shko te ai me këqyr, më nxjerrë një dinar të shoqet këto të pastru shtëpia, shko merre dy kese ushqim, shko çoj aty mos me lon keq, e ja pra këto, që s'kisha ku me net tani kjo. Shoq të shoqet shumë herë ku mbujt. Kanë thirrë, hajde mos e ban kërë se kjo gjëna me fëmijë, s'po mund me ja dal. Zoti ju ndihmoft. Inshallah. A mund që ta më na qelë zoj? Këtu janë 300 euro, i ki dhurat janë prej mërgimtarëve. Po, faleminderit shumë. Edhe me hangër me pit kena ble. E inshallah ka mu lajmëru dikush e tani nashta mundesh me gjetë në banesë vogël sa për veti, e del dikush ta pagun qiron me emër të Zotit. Faleminderit shumë. A dhe numrin e telefonit përmendsh? Po, A e thu? Thuje. 049 362 316. Okej. Tash e kanë njerëz që po na kqyrin numrin e telefonit e kanë me të ndihmu, me emër të Zotit. Faleminderit. Faleminderit shumë, inshallah na këndo Zoti se jam lodh ma, a besoj jam lodh. Dhe unë me këto vjesë po muj edhe me ngajt rrugëve. Po. Shka vetë ata kini vujtje për punë, a kini të vujtje për punë. S'po mundem, ma jam lodh për besë, jam lodh për shpia të kuja. Zoti të ndihmoftë. Inshallah kanë me të çelë dyert me emër të Zotit. Inshallah, faleminderit edhe për juve. Zoti ju shpërbleftë edhe juve. Amin, amin. Dashur njerëz mirë, e pam edhe kërkesën e zojës, nuk ka shtëpi saj dhe jeton te motra, edhe këta nuk janë në gjendje të mirë. E këtë që kërkon është një banesë të vogël me pagu qiranë, kështu që nëse dikush don me e bo këtë sen, mundet me u lajmëru tek ne. E unë si gjithmonë ju falenderoj që vazhdoni me i gëzu këta njerëz, Zoti ju gëzoftë edhe juve e inshallah gjithmonë shihemi vetëm për mirë e për hajër.